O djalë kur, po më shkrujte privat, mos më shamo. Se tani hine prap live, mi mledh 8000 veta. Kofsha djali ma kurv, po nuk e kom videon, po nuk e kom videon, unë në makinë me Denon në hotel. Këtë që më thirrën telefon, më tha, nuk do të shaj mo, o kurv, u betove në djalin, u betove në familje që nuk do shanë mo. Nuk më shanë mo, dhe prap më shajte. Po arritën 6-7 veta këtu, po mos e qita videon e Denos me mu në hotel kofsha djali ma i keq. Unë jam ai që ku me ta qit nusën ty. Unë ku më qenë ai. Se ma dha fjalën sot nuk do shaj, tha, se lam nam, ta shoh kar. Lam nam, thash, lam nam, po ti je mësu me ta qi grun, me ta qi familjen. Se ti je i djali pa bes. U më tha sot nuk hi mu sha dhe prap hine. Po arritën 5-6 veta, po mos ta qes videon komplet Denisës nudo me mu në hotel. Po fsha djali ma i keq. E? Një shpërndane live-in të arrisim një 4-5 veta. Shpërndane vetëm live-in shpejt. Shpërndane shpejt live-in. Vetëm shpërndane shpejt live-in. Shpërndane shpejt live-in. Edhe që ku e ke denon tane? Me ftyrë do t'javë qes. Për kokë djemve do t'a qes me ftyrë. Me ftyrë do t'a qes. Për kokë kalamajve. Vetëm në shpërndan këto numra tu. Në të bonja 6-7 vet. Sa të kesh ti ta kapi on audiencë dyta në ti bjen me fol vetë me vete. O burri Denisës, o burri kurvës. Se ti je mësu me ta qi Arkimeti grun, me ta qi familjen si që ta kanë qi. Na nuk jem të mësu me na qi gratë kërkur, se ty të ngritet kari kur ta qinë shokt nusën. Ja ku e keni, për kokë djalit, për kokë trimit, ja ku e kam. Do t'jav tregoj këtë videon, veç arritni, arritni. Keni mi apo me ftyrë, me çdo sen ku me qit. Vetëm arritni numra, shpërndane shpejt live, shpërndane shpejt live, shpërndane shpejt, shpërndane, shpërndane, shpërndane. Ne të arrisim 5-6 veta, t'ja kapin audiencën ati, po se qita, shamni ke 6.000 veta, pastaj mu këtu mrena. Po mos jam nisa unë video në Denisës. Po mos e bona unë videon tani Denisës me kap ju çdo kush, kofsha djali ma i keq. Okej, 7K, 7K du, vetëm 7K. Nëse nuk e qes videon unë e Denisës, shamni ju ke 7000 veta mu pastaj. Kofsha djali ma i keq. Unë e folje me fakte, e jo me të nime. O kozak, veç ka me të mit, Denisa këtu, me shumë kujtime, e me shumë punime. Arrit mi, vetë të arrisim 7000 veta, 7000 veta, 7000 veta. Ja, 6000, edhe 4000 veta, edhe 3000 veta. Hajde njerëz, të arrisim një dheqe, vetëm një dheqe. Ja ku e keni, për kokë trimit. Edhe ftyrën jav kallzoj, edhe ftyrën jav kallzoj Denos. Ja, ku e keni Denon. Hajde njerëz, ja ku e keni Denon, që ku është Denisa. Për kokë trimit Denisën e keni, arrit një 10.000 veta dhe mbylli medi. Arrit një 10.000 veta, shpërndani, po nuk e qita këtë videon kofsha djali ma i keq. Shamni ke 10.000 veta, shamni mu. Për kokë trimit, për kokë djemve Denisa është. Në 2021-ën. Në 2021-ën, e shifni ju e njifni Denisën. E njifni ju që e njifni Denisën direkt. Nëse s'është Denisa, mu qifshin i ropt. Nëse rrejni fjalë, nëse nuk është Denisa këtu. Shpërndane 10.000 veta, po nuk e nisa Denisën mja tregu kofsha djali ma i keq. Edhe 1300 kanë met, edhe 1300. Ja, i arritëm, sa i kem 8800, 8800, 10K, edhe del video me Denisën, ja, mos ma bllokojnë. Mos ma bllokojnë. Ja, ku mja tregu, disa herë ku mja tregu videon. Edhe kap në këtë video. Unë jam ky djali në Sarand, që e ka qi kozaku me mu treshe. A u kuptum? Shpërndane, 10.000, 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 a i kem edhe 100, 100, 100, 100. E, tani kozak, maj pasojat. A deshte kështu kozak? Ja, kozak. Deshte kështu kozak? Ja. I ngani, unë jam në hotel. Qëne. Qëne Denisën. Në Saranda është në hotel. Në Saranda është Denisa këtu. Ja ku jam unë. Unë jam tu inqizu Denisën. Ja, ku është Denisa? Për kokë dy djemve më vdekshin djem Denisa është. Ja, ja. Ja. Kqyrne ku është. Kqyrne, kapjani ftyrën. Kapjani ftyrën. Këtu s'ka pas silikona akoma. Ja ku është Denisa. Këtu është pak pa silikone Denisa. Kqyrne, kapne. Ja Denisa Kozakut. Ja De Kozak. Gruja jote. Nëse është fake, mu qifshin rob këta 13.000 veta, ma qifshin familje, nëse është fake kjo video. Ja ku e keni Denisën. Bum, ba, ba, bum, Deno, Deno, kallë Deno. Kqyre Denisën, kqyrne, kqyrne. Kqyrne Denisën. Kqyrne, kqyrne Deno, kqyrne Denon, kqyrne Denon. Kqyrne, tak. Këta kqyreni ftyrën Denos. Këtu Den, Denisa ka qenë pa operacione. Kjo është Denisa pa operacione, pa buz, pa asgjë. Unë jam në hotel, në Sarandë, Kozaku është në banjo, tu i mush hunt kokain, tu ja fut kajvis. Unë jam në hotel, Kozaku është në banjo dhe unë me Denisën bojna party, ja. Bum raba bumba bumba ba bumba bum raba bumba bum raba bumba dug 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 bum baba bumba bum baba bumba Kalle Deno kalle Kalle Deno kalle bum raba bumba bum raba bumba Uhuhu Deno 15.000 veta a thym ka Bum raba bumba. Ja kqyrne Deno, kqyrne, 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 kqyrne Deno. Kapne. E që, Kozak, Medi foli me fakte. A kuptun? Njerëz boni like shpejt, boni vetëm shpejt like në të heket. Boni vetëm shpejt like në të heket kjo kuqja. Boni shpejt like gjatë të goj videon prap. Unë jam ky që kam fakte, Kozak. Për nuse tane. Na nuk i kena ropt kurva, o Kozak Braçi. Se ma dha besën sa ta nuk do shaj, Mohamed. Aman mos qit videot. Se do të më dajsh, tha ga Denisa. Kam unë edhe tjerë video, duke e qi. Unë e kam edhe duke e qi në këtë telefon. Po më bllokon TikToku. Më bllokon TikToku, Kozak, ti e din që unë e kam super, super gjana. Dhe që unë e foli me fakte o Kozak. E pa Denisën me mu në hotel. Qu Kozak nis na e roptonin. Nis na e roptonin nëse jeti në hotel. Jo Kozak, na si kemi ropt kurva. Një sekond tjetër. Një sekond tjetër. A ishte ki shoku jot që e mbrojte prom? A ishte ki shoku jot stresit që e mbrojte prom me Denisën? Ja. Yeah. A ishte ki shoku jot prom që e mbrojte me që, që e mbrojte? A ishte ky? A isha unë në video që ta kam qi? Aman më vlla, aman më vlla kozak. Aman më vlla kozak, se me rrit numra rriti medi i bëj 30.000 o kozak. Se lëshoj porno tjetër, ta lëshoj edhe behien të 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 ta qi o kozak. Ta tregoj edhe behien edhe Denisën të t'i qi bashk o kozak. Po unë nuk jam i degjenerum si ti o kozak. Unë e kam filma, filma. filma ko, mo kar. Kështu që, ja ky shoku jot që e mbrojte prom. A je ti këtu n'onën e djathtë me shoqen e Denisës? A ikum këtë mbramje, a ikum në hotel, a qive ti shoqen stresi e qiv këtë kurvën tane? Ja. Kon e mbron ti. Po që me ty më marë, është turp, vetëm pata me thonë që Medi arrit Për 3 minuta 20.000, kurse ti del e fol. Djemtë e mi e kanë emrin Iseni, djemtë e mi janë të mit. Ti asnjë djalë se ke, ti e ki të limit, e ki edhe tjetrit të katrorit, mos t'ja përmendi emrin. Ti as djem s'ki. O njerëz, boni shpejt like t'jav kallzoj videon tjetër. Boni shpejt like në t'heket, në t'heket për shenja, mos ma mbyllin. Unë foli me fakte o kës, a po nusën tënde në hotel, ba me mu në hotel, bum bythën, bum bythën, bum bythën. Ja, u hek prap, ja mirë, mirë, bravo. Ja t'ja tregoj edhe një herë Denisën. Ja tregoj edhe një herë Medi Denisën, që ku e keni Denisën. Bum baba bum baba bum baba bum bum baba bum baba bum. Qo në denën, qo në denën. Dum daba dum daba dum baba dum. Dum baba bum bab. Kqyre, kqyre. A shke Denisa? Denis, më falë, po s'do të qimi na dy mo. Më falë Denis, se s'qimi na dy mo. Ja, ku e kini Denën. Ja, kështu në një ftyrën Denës. Pa silikon, në fillim të karierës, kur viki mu qinë Tiranë me neve. Ja, ja ku jam une, ja kështu mi kom të mija, unë jam në hotel Kozaku është në banjë, t'ja fut viz, unë e të e qi Denisën. Kozak, a shef? A shef Kozak? Grun tane? A shef Kozak grun tane? Kozak? Nëse s'është kjo Denisa, mi qifshi këtë 13.000 vetë ropt mu. Kjo është super Denisa pilli im që e kam pas para Kozakut. Kozaku ka qenë banjun e kum qi, stresi e ka qi mas një jave. Dyte, dyte kena qi për një herë. Ja. Lishon edhe njerë, ja si këcen kurva. Për 200 euro ka këci. Bum, ba, ba, bum, ba, ba, ba. Kozak, ti hin shaj, hin shaj, se ty kur kush ka arrin s'ta ras. Unë e foli me fakte. Qyre, që Denisa? Që në Denisën? Që në Denisa? Ma qiti shaj në apet. I këse të qiva ropt, o klysh kurve, o, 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 Burri kurvës, o burri kurvës, me ty është më marë, kam video tjera, po nesa do t'i postoj tjerat. Ja ky shoku jot, që thaj unë e kam stresin shok, ja kush është stresi, Denisa, Denisa, stresi, ja. Denisa, stresi. Unë isha, ja, ky Kozaku është nonën e, nonën e shmajtu duke inqizu, kameramani. Ja, çfarë shoke ti Kozak. Njerëz më bëni shpejt. Më bëni shpejt, më bëni shpejt. Më bëni shpejt vetëm like-a. Kebet marr për një minutë veç të degjeneroj mos mos të kem punë me ty. Një sekond. Po këtu jam të të pa, këtu jam Okej. të të pa, lat Një sekond vetë të degjeneroj kurvën një herë. Lat nom, o kar, lat nom, o kar. Po normal që lam na, na normal që lam no. Po që se se di si e pranova edhe këto, se nuk fus media, s'kan respekte për çdo kon, kozak, unë me ty s'mirna. Miren fakte me ty. A kuptu? Hin tani shaj. Njerëz bëni shpejt like ata qes videon tjetër. Bëni shpejt like. Bëni shpejt like në të hekën shajat. Bëni shpejt ju lutna like këtë, në të hekën shajat. Ta qes videon tjetër. Bëni shpejt like, gjithë kejt. Gjithë like, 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 të hekën, të hekën shpejt. Të hekën shpejt e, shenjat. Ta qes videon tjetër. Bëni shpejt like. Unë kozak, s'kam dash më bo djali keq. Unë foli me fakte. O kozak, na foli me telefona. O kozak, o burri kurvës. Njerëz bëni shpejt like-a vetë në të më heket shpejt shenjat. Në të më heket shpejt shenjat. O kozak, o djali kurv, se ma dha besën, tha, Meda i ki video, thash jo nuk i kam video, tha, a, okej, edhe prapu fute me demek që s'kam në video tuat. E mërkar, mërkar, e mërkar, mërkar. E mër djalë leger mër djalë. Hajde se futëm, ej, o djemë, nga një shpejt. Futet Medi, për i qik, prap. Do ta digjeneroj, do ta marr videon tjetër. Po si ta marr një, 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 do ta marr një TikTok tjetër. Do futëm aty live dhe do ta qes incizimin se e qi unë në dhomë edhe Kozaku si bje me dorë. Jo e pa Denisën. Kozaku është në banjë t'ja fut viz dhe vjen i bjen me dorë unë e qi Denisën. Që edhe Arkimeti e ka qi Kozaku i ka ra me dorë. Lime e ka qi Kozaku i ka ra me dorë. Kozaku ka qenë gjithë kameraman dhe në fund do bo burri i saj Kozaku. Kështu që imagjino kush qan burri kurvës me qa. Dhe që njerëz shihemi ma vonë vetëm du me thonë Kozak unë po deshta digjeneroj o kurv respekt ju rujt zoti kejve.